Një konflikt banal i nisur mes krushqeve ka përfunduar me ty të plagosur rënd. Robert Kurti së bashku me djalin e tij, 18 vjeç, i cili ndodhet në gjendje të rënd për jetën, mbeten të plagosur me thikë në divjak. Sipas policisë, autori i ngjarjes së rënd është tetasi Ardian Verda, i cili është vënë në pranga. Ky i fundi së bashku me krushkun e tij Robert Kurti kanë qenë në plazhin e divjakës, aty ku ka nisur një konflikt për motive të dobta, të cilat ende nuk qartësohen nga policia. Konflikti ka agravuar deri në përdorimin e një mjeti prerës tip biçak nga Ardian Verda, i cili ka qelluar Robert Kurtin, si dhe djalin e tij 18 vjeç. Babe birë mbeten të lënduar ku mësohet se i riu është dërguar në spitalin e traumës për shkak të plagëve të marra. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e ngjarjes së rënd, ndërsa pritet të merren dëshmitë të lënduarve dhe autorit të plagosjes.